Dokumentet të palishme dhe të falsifikuara, kështu i ka cilësuar sekretari i përgjithshëm i PD-s Gazmend Bardhi kartat e delegatëve që kanë nisur të shpërndahen për kuventin kombëtar të 11 dhjetorit, të iniciuar nga ish kryeministri Sali Berisha. Nëpërmjet një mesazhi dërguar delegatëve, Bardhi sqaron se ato dokumente dhe përdorimi i të dhënave të anëtarëve nuk është autorizuar nga asnjë organ përfaqësues i Partisë Demokratike. Sipas Bardhit, kartat që janë shpërndarë për delegatët janë prodhuar nga persona të paidentifikuar dhe nuk përfaqësojnë asnjë organ të PD-s. Në mesazhin e tij, Bardhi shton më tej se shpërndarja e kartave për delegatët synon të dëmtojë interesin politik të Partisë Demokratike, duke shfaqur atë në sytë e opinionit publik si një celulë ilegale, ku cili do për interesin e tij personal mund të përdorë simbolet e PD-s apo të dhënat e anëtarëve të PD. Sekretari i përgjithshëm i PD-s kërkon nga kryetarët dhe sekretarët e degëve që t'i përcjellin informacion të plot dhe të dokumentuar mbi personat që administrojnë, shpërndajnë apo prodhojnë dokumente të tilla, sipas tij janë të palishme dhe të falsifikuara, duke kishë përdorur të dhënat e anëtarëve të PD-s. Karta që po shpërndajnë për delegatët përmbajnë emër, atësi, mbiemër dhe posin. Në organigramën e degës së qytetit përkatës, çdo kartë është elektronike, e pajisur me një barkod identifikues. Kjo është hera e parë në historikun e Partisë Demokratike që delegatët pajisen me kartë me element sigurie.